Andaj Imam Gazaliu thot më herë është të mbani mend dhe ti praktikojmë. Kjo është domethënë shumë më rëndësi praktika. Thot njeriu nëse don të rregullon veten e vet, patjetër duhet të përmbahet katër rregullave apo recetave, pa marrë parasysh. Receta e parë, rregulla e parë është çdo musliman, pa përjashtim, ka nevojë të domosdoshme që të ketë murshidin apo të ketë dietarin e vet, jo se të ndahen muslimant, por për çështjet intime, do të thonë të ketë me ko të konsultohet. Një lloj thot, siç interesohet çdo kush që për mjekun e shtëpis, ashtu, për mjekun e shtëpis, ta ketë ndo një mjek i cili është sama ekspert, sama i fort. Kështu që, që thu, vëlla, ka mundësi për shembull, kur bisedon me dikë, të ma gjejsh një mjek të shtëpis, ta kemë, mjeku i shtëpis, i cili me të vërtet është ekspert, i njeh gjërat, i fort është, a dhe të të po filoni. A dhe normal të i pastaj për problemet shëndetësore që i ke, qka bon? Shkon edhe e konsultonat. I thu, vëllam dhem këto, nuk ndihem mirë, për nga ana fizike, për nga ana e jashtme. Adhaj të këshillon, ti vepron si pas këshillave të ti, normal vendere, deri te shërimi. E një loj thot, si që mundohesh që të kesh një mjek, që është jaft për shëndetin tënd, apo për të jashtmen tënde, pra që duket, apo për anën fizike, njështu duhet të kesh edhe mjekun, apo mërshidin, apo djetarin, pa marë prasish, emrat nuk kanë rëndësi në islam, për problemet e brendshme, për problemet e brendshme, apo për problemet shpirtërore. Kur themi problemet e brendshme, besoni se ne më të përvuajmë nga problemet e brendshme se sa nga ato të jashtme, edhe kështu realisht të marrëm. Llogaritë, në përjashtim të atyre personave për shembull që kanë smundje, por në përgjithësi njerëzit, llogaritë vetëm tënde, sa ke jetuar deri tani, sa ke qenë i smur për problemet e jashtme, apo fizike. Do të shohësh se në krahasim me sa ke jetuar, shumë pak ke. Shumë ditë, do më thënë, me muaj mundale. A te ti ke jetu për shembull, një jetë të gjatë shumë. Do më thënë, problemet e jashtme, apo ana fizike, edhe pse më pak ka probleme, më pak duhet, do më thënë, konsultim me mjekun, ama përsëri ne interesona që ta gjejmë, edhe të jetë sa më i fort. E një lloj thot Imam Gazaliu, njashtu du të kesh edhe për anën shpirtërore që nëse e merë edhe ta bësh një llogari se sa jemi të smur ne nga problemet e brendshme, dhe ta shohëm se katastrofë. 24 orë mund të jemi të smur, vetëm kur flejmë që të herë ndoshta nuk jemi. Problemet të mbrendshme është, i dini, hasedi, gjelozia, kryenaltësia, shpionimi, përgojimet,
këto do të thonë janë probleme të brendshme, të cilat janë viruse nëse vazhdojnë të qarkullojnë në trupin tonë, ato më të vërtet të çojnë deri në shkatrim. Atash, të bëjmë një hesab, një logarine, për cilat interesona më tepër. Valla, fillon të më dhëmë e barki, e duhet, nuk kemi jo. Edhe, a, më njëherë, mullet e i mjeku, ama, për çka i thonë, dhe i shtëpisë, pa marë prasishtë. Pse? I smurjam. Ndërsa, a në shkonë në dërmend, edhe pse? Ato moralën e të smurjet. A në shkonë në dërmend, që ne të bëjmë shërimin e smurjet të brendshme, edhe pse ndo një herë edhe i dim, edhe i dim, qartë, për shembull, ofendon dikën, e di se nuk është në rregull një gjë e tillë, edhe hiç nuk shkon ndërmend ta shërojsha. Ajo është e vëllai, është shumë e rrezikshme prej asaj anës tjetër. Se ne e dim, kjo ana tjetër është e mund ta shëmbëllojmë si një lëvore. Jo se nuk ka rëndësi, edhe më më kesh kuptoni. Lëvore, e cila varët shumë edhe prej asaj të brendshmes. Ishim një herë, dhe më thonë, me të mjeku, të një psikolog ishte, edhe kishim rastin e disa fëmijëve ishin smurë, edhe ai vetë psikolog, i normal dhe më thonë doktor ishte, dërë, ndoshta edhe profesor, edhe thonë të, këtyre do të jepni që disa tableta të rëndonta. Pse? Se juve u duket se ata janë të smura, për shembull vajza ishi. Ato janë të smura. Por në fakt ato nuk vuajnë nga ndonjë smurje e cila është e jashtme, që ka duhe me atë anën fizike. Po është si rezultat i anës të brendshme. Andaj, kjo tha shumë më rëndësi është njeri u ta ketë, edhe shërohet. Si një loj, thamu, pse thamë ketë, se a e përdore dhe këtë shembol, zërëpëse më pa mu se hoxhëm, edhe se ne nuk flasëm për hemalijet, më kuptoni, po aj, e sodhi një shembol, tha një loj, tha, si kur shkonë, ndo një pacient të hoxha, edhe ja shkru, tha një hemali, edhe ajo hemalia, tha mund, asgjo s'ka, s'ka shkujt asgjo, por ana psikike e ti, i ndihmon që ta shëroj edhe këtë, edhe lëvorën, aha, edhe anën fizike, e shëron, e shëron, si nuk e shëron, kemi shembuj plot, dhe më thonë, gjatë jetës e përdiqme, e këtë du të them, pra ne, normal, nuk e zhvlerësojmë ne atë se nuk duhet kujdesemi për atë. Por pasi që, me të vërtet ne as pak kujdes nuk i kushtojmë anës së brendshme, ta pastrojmë vetën tonë nga smurjet e brendshme, pra ndaj aqë rëndësi i japëm kësaj. Ja, Imam Ghazaliu, pra, qka aludon me këtë fjallë të gjenjsh, një djetarë, mërshit, pa marë prasysh e ka emnin, nuk është më rëndësi emrat, apo mjek, thuj, qka di thuj, së është problem, edhe kur do të kesh probleme smurje të brendshme, apo hiq për mos e hetu të i, dhe që kështaj? Edhe një konsultim duhet të bëjsh ma, ti përmbahash atinve recetave të ti, uzimeve që ti tregone, edhe dhe shofër se do të ndjehesh, do të ndjehesh ma mirë. Por, shtë që ka thotë Imam Ghazaliu, thotë por, për fatë të keqë, në kohën e sotit, shumë pak kemi për ative personave që mund të luajnë këtë rol, do thonë për ative djetarëve. Sa të vetën smurë, si mundët i smurë, të shëroj të smurën. Nuk mundët, a mundët? A që nuk ka, a mund të gjithë, vetë nuk ka,
Së mund të të ofronte, ja zgja. E për fat të keq. Ai kur ka jetu, të 600 vjet ka për shembull. Para 600 vjetëve, thot kena mungesë të madhe. Shumë pak janë këta dietarë. A kum vetëm thon kohën e sotit.